Mefitor în cundră campionit Europa, Thomas Lodi în luft în cezjati 12 ron, nu risë feri një situacion shqiptar pas një vit e gjisëm përsëri ktheu titullin e campionit Europa. Televizioni arë shfridzoj praninë e boksierit shqiptar në vend lingje për të zhvilluar një biset ekskluzive pas kthimit të titullit të campionit Europa. Ndjem shumë i lumtur dhe tamam i çliruar pas humbjes titullit tim. Që kishën e pronë timën tise bi 2 vjetë e gjysën, për arsye shëndetësore nuk arrita të mbrojnë në kohë, dhe titulli më shpal vakant, dhe për atë titull pasaj boksuan Thomas Lodi me një bokser nga Finlanda, dhe Thomas Lodi arriti ta poshtë në Finland, finlandezin, dhe kështu që fitoj titullin tim, dhe federata verzionet VBO kushtëzuan Thomas Lodin që në momentin që do të rikthehem unë dushtaj me do mos të mbroj titullin njërë kundër me, pastaj në rast që do të fiton të do të arin të mbroj dhe me tjerë bokser, po ja që falë zotit unë arrita të mposhtë dhe të rikthej titullin e Europës me pronën time. Në vitin 2014, për një periudhë shumë të shkurt, keni pas dy lufta mjaft të rëndësishme, du me thënë që u aktheu atë dignitetin të uaj. Êshtë shumë e vërtet, me 11 prill boksovan me një bokser nga Venezuela me renome botërore, Gjysmir Përdomo, dhe ajo ishe një ndeshe shumë e vështirë, shumë e rëndë për mua. Mirë po dhe aty, falë punës time, arrita dhe të mposhtë në Berlin të Gjermanisë, dhe në fakt titulli Europian nuk ishë fare planifikuar për të boksuar në majë, për arsye se ishë një kohë shumë shkurt nga 11 prilli, mirë po jam në një për moment në gjemë në formën më të mirë të jetës time, dhe kështu që ju luta menagjeritin që sa më shpejt tjetë mundur të ma japën shansë të boksoj për titullin Europës, që që falë punës ti dhe aftësive të menagjerit tim Errol Çejla nga Gjermania, arriti ta realizojmë të gjë dhe me 16 prill, ja realizova dhe unë, realizova ndërën time, njëkosisht është shpërbleva dhe mundësit dhe punën e menagjerit tim. Si pas të gjitha njohurive, mediumeve ndërkomtare, ju në dy luftrat e fundit keni pas përkrahen e jashtë sa konshme të adhuruesve të boksit, sidomos të shqiptarve. Qka do të thoni për këtë? Unë si gjithmonë jam shumë falenderuës të gjithë tifozve të boksit shqiptar. Më të vërtet janë, si që kam përmendur në shumë raste, janë forca, motivi im që m'japin kurajo në gjdo ndeshje që zhvilloj. Sepse unë të jemë pak me sinqerë flamuri dhe bashkombëset e mi janë ato që më japin motiv të qoj lartë flamurin kombëtar. Sepse ajo gjë nuk është që bled me lek apo për ndoj një loj interesi. Kështu që jam shumë krenar që jam unaj që mund t'i sa do pak t'i ngrej vlerët dhe meritet e kombët shqiptarë. Për një kosisht unë i falendrojt e gjithë bashkombasit e mi me gjithë treva qiptare të cilit mi apin një mbështetit të jashtë zakonshme, dhe kështu që jam shumë minutër dhe shumë falenderuës. Ju tani do të qëndroni disa ditë këtu në vend lindje si pas disa një urive me datën 28 ju do të shpaleni ose do t'i priteni nga vetë kreu i komunës e Gostivarit. Për qëfar takimi për t'fjallë? Ta themë këshu sinqerisht nuk e kam shumë ide, mirë po sot ma konfirmuan që kanë organizuar diçka komunë e Gostivarit për sukseset e mija, për fitimin e titullit kampion Europa, dhe jam shumë falenderuës për këtë organizim që do më bëjnë. Pa më shumë bërko, atër në thoni cilët janë planet e për të ardhme në tuaj? Planet e mija janë deshja e 16
majt ishte një ndeshje klasifikuese për të sfiduar kampionin e botës dhe tani me në fund të shtatorit dhe në fillim të tetorit do jetë konventa e federatës botërore WBO në Las Vegas dhe aty jemi të ftuar unë dhe menaxherim do të jemi edhe ne prezent aty dhe besoj që aty do të vendoset pastaj do më thonë gjasat janë shumë laj që unë të kaloj në vendin e parë në listën e botërore dhe të jemi sfidusi I radhës të kampionit të botës Marko Hu. Më thonë shpresoj që dhe besoj që kjo gjë do të arrijet në fund të shtatorit në Las Vegas. Ku kishi pash dëshirë që të zhvillohet që kjo luftë për titullin e kampionit botës? Po dëshirë është normal që dëshirë ime është që kjo ndeshje edhe kjo sfit ka që madhe të zhvillohet në trojët shqiptare, në Tiranë, Prishtinë, apo në Shku, po fatkecisht gjasët janë shumë të vogla për të realizuar një ndeshje tivë në këtu, po unë ishë presoj gjithmonë dhe kam besim, ndoshta dhe kjo gjë mund të realizohet në Tiranë, jam në bashkëpunim me disa miqtë mi, qofëm, t'ja lëmë kohës, ndoshta dhe mund të realizohet kjo gjë në trojët shqiptare. Në fund, do të theksojmë se Nuri Seferi deri më tani ka 22 lufta në boksin profesional, prej të cilave 36 fitore dhe vetëm 6 disfata.